Mes me konë bo mjaftushëm Shefqeti, me hëgjëllarët e tjerë në për anëvan Kosovës, e me edhe Biko, krejtja ka, pa. Nuk këshin me gjamija të fatë të shku në Siri. O zëtëni. Jo, o batan, më pa Allah, me leje. Me leje. Kërë më thënë të mua një pëllic shumë zërtari në altë, e janë të terrorizmit. Ja, ke ndiku, s'ke ndiku. O na, po, për t'jam thamu pak për para, a i vetëm thajke. Për para, e ti e njeri ju ma me thamu se ma me ndikim Kosovë. E vërtet është kjo. Po mirë, po, në regu, t'lutem. Nëse ti po thunje me ndikim Kosovë, për diti që në veç mu kul një herë, bre. Ja, ja, që është mëse. Qka? Po e vëllohi, veç mu kul një herë, një herë plan për Turkish Airlines, ta mushi për Turkish, për atje. Mu kul një herë. Po vetit e njerëzit. Po, pa dëso, njeri ju e komunal më shkubre, në katërsy, në telefon, në legjerata, po shtetë nuk të dim.